Një informacion nga sfera e sportit, futbolisti nga Tërnoci, Bashkim Renek, tani ka rikthyer mbiemrin e tij të lindjes. Në fanell, tani e tutje, ai do të bartë emrin Bashkim Ajdini. Bashkim Ajdini me prejardhjen nga Tërnoci i Madh, deri më tani ishte i njohur si Bashkim Renek, pasi ishte detyruar të jetojë rreth 10 vite pa familjen e tij në Gjermani. Fillim viteve 90, si shumë familje shqiptare, ashtu edhe familja Bashkimit, ishin të detyruar të largohen nga vatrat e tyre për të jetuar në Perëndim, andaj në vitin 1992, Bashkimi lindi në qytetin Halmstad, Suedis. Prindrit e tij, pasi janë detyruar të kthehen me linjë nga autoritetet gjermane për shkak se nuk i është dhënë lejë qëndrimi, trajneri i Bashkimit Renek kishte vendosur që të kthej Bashkimin përsëri në Gjermani për të vazhduar karrierën e tij në fushën e topit. Kjo ishte edhe arsyeja pasi Bashkimi ishte detyruar të marrë mbiemrin e trajnerit Renek, ndërkaq i talentuari nga Tërnoci kishte jetuar rreth 10 vite pa familjen e tij në Gjermani. Ndërkohë, familja Bashkimit ka arritë të i rregulloj letrat për lejë qëndrimi në Gjermani dhe tani e tutje, ai jeton së bashku me prindrit e tij si dhe dy vëllezrit në Gjermani. Bashkim Ajdini tani është profesionist në futboll dhe luan në ligën e tretë dhe bart numrin 7 në fanellën e tij tek klubi që kanë synuar ligën e dytë pasi momentalisht gjende në vendin e parë. Ajdini luan në pozicionin e mesfushorit në krahun e djathtë si dhe të majtë. Bashkim Ajdini ka deklaruar për Preshevakom se është tani tepër i lumtur dhe krenar që në të ardhmen të luaj me mbiemrin e tij të lindjes në fanellën e tij.